Nuk po I shkon mirë me partitë mëdha, e mbështetin po e gjen tek ato të voglat. Vetë vendosi kërkoj subjekteve jashtë parlamentare të martën të bashkohen e saj, kundër bisedimeve me Serbinë, për veriun e Kosovës. Ftuesi po I tregon arsyet pse nuk duhet hyrë në dialog me shtetin fqinje. Qeveria e Kosovës po bën që veriu t'i afrohet gjithnjë më shumë Serbisë, e Serbia t'i afrohet gjithnjë më shumë Bashkimit Evropian. Kurte dhe vetëvendosje nuk e patën zor të gjenë mbështetës për kundërshtitë e tyre. Kjo qeveri nuk ka mandat me bisedu për asnjë çështje politike për Kosovën. Por edhe partitë e minoriteteve janë kundër bisedimeve për veriun. Unë nuk do të lejoj që nëmët komunitetet e egjiptian të Kosovës të shkelin mbi gjakun e dëshmorëve të mi komunitetit, po edhe të gjithë atyre që kanë marrë pjesë për të arsot dhe këtu ku jemi. Të mos pranohet në asnjë mënyrë, asnjë gjithje, pa e patur konsenzus të plot. E nëse lëshohet pe për pjesën me shumicë serbe Matanibrit, Baliç kërkon diçka në këmbim të saj. Ne kërkojmë autonominë për boshnjaket e Sanxhakut, natyrisht edhe shqiptarët e Sanxhakut. Bile edhe një mjek i dikurshëm e kryeministit deri te BDK-s, Hashim Thaçi, që tash është kundërthi, kërkon të njëjtën gjë. Të bisedosh me Serbinë për Kosovën, kjo është më shumë se skandaloze. E kur i dëgjoi këto, Kurti u pa i gëzuar dhe kërkoi që nga ky tubim të dilet me deklaratë. Po i qesim pra këto 3-4 fjali bashkë edhe po jau përcjellim medjave. Pas këtij akti dhe vendosjes së kontakteve mes vete, mysafirët morën udhë. Në dalje, ata u inkurajuan nga Kurti, që i përcolli siç e donë zakonet.